në çfarë periudhë kohore keni qenë sa muaj gazetare? Tamam prej marsit 1999 deri me 19 qershor 1999, me 12 qershor në mëngjesin e hershëm, kur trupat e NATO-s hynin në Kosovë, unë fluturoj për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qysh ka qenë ndjesia, puna, çka ke bën atko, përvojat? Naile ka qenë shumë edhe njëtën ku e rëndë, ndërsa në anën tjetër, e ka pas edhe këtë komponentën e ndjesisë po po e kry një punë për vendin tem, për arsye se po e nxjerrim jashtë historien se çfarë po ndodh në Kosovë, se secili që vinte, domethënë qoftë në kampin e refugjatëve në Stenkovec, qoftë në kampet e refugjatëve në vende të tjera që ishin edhe në Gostivare, në Tetov, aso kohë në gjithë Maqedoninë, asaj kohë e tregonin historien e tmerrshme se çfarë ndodh te brenda. Por në të njëjtën kohë un përdeli sa për cilja historiet e tyre kisha dy paqartësi të mëdha, nuk e dija për familjen time, gjithë edhe prindrit, motrat dhe vllai, dhe gjithë të tjerët që ishin në Gjakov, për shkak se linjat e komunikimit ishin kaput prej 27 marsit, kur ishte bombardu këtu posta në Prishtinë, ndërsa nuk dija asgjë për fatin e tyre, përderisa takoja njerëz që më thonin se në Gjakovë shumë keq, është djeg qyteti, është djeg bloku i ri ku kisha shtëpinë, ku kemi ende shtëpinë. Domethënë në gjithat kohë të paqartësisë mbi fatin e më të dashurve të mi, kam dëgju historie dhe kam përcjell historie të tjerëve.